Në fshatin Rudin të Trieshit është vendosur plaka përkujtimore në nder të Lucës Gjonëmati të Gjonaj. Për të përjetësuar kujtimin në të, familjarët të bitë Vasil Marku të Gjonaj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës plotësuan dëshiren e teatit dhe në këtë plak janë skalitur vlerat e këtij melësori. Lucë Gjonëmati, si shumë burra melësor, luftuan kundër armikut, gjithmonë në mbrojtje të tokës shqiptare. Pjesëmarrës në disa lufta, duke filluar nga Lemaja me 1907 dhe kudo që ishte nevoja për komb dhe flamur. Hyri në historinë dhe kujtesën shqiptare që në kohët e heshme të rinisë, ku së bashku me bashkëtarin dhe shokun e tij, Malvuksanin Gjurashaj, paguan çobaneshën trieshiane, të cilën e kishin grabitur në një çetë cubash nga qyteti i Pejës, ullhequr nga Bajrambegu. Nga bashkosit e tij dhe të tjerët që i kanë njohur pas afërmi, ai vlerësohet ndër burrat më të ndeshëm, më fisnik, më mikpritës dhe më trimë guximtar të Trieshit dhe të Malësisë së shekullit të kaluar. Në ceremoninë e përurimit, mbas zbulimit të plakës dhe përkujtimit të veprave nga folësit, bekimi i saj u bën nga Patrimira Shmerinaj. Në fund, për të pranishmit u shtrua një drekë për të gjithë të pranishmit. Të nderuar zyrtar të komunës së Tuzit, i nderuari kryetari bashkësisë lokale të Trieshit, zotëri Lesh Cacaj, i nderuari Patrimirash, të nderuar pjesëtar të fisit Gjonaj, e ndëruara diaspor, të ndëruar bashkëvendës, zonja dhe zotrin. Sot në Triesh, jemi të buar të bëjmë përurimin e monumentit për kujtimor të Lucë Gjonëmatit Gjonaj. Vepër mallore të cilën e financuan djemt e Vasil Marku Gjonaj, Frani, Roku dhe Nika. Me përkrahje dhe mbështetje të familjes së Zërcmirashit, si dhe të fisit Gjonaj. Lirin ashtu si nderin, njeriu duhet t'i ruaj të gjithë jetës së tij, sepse pa ato është jeta e padurueshme. Nëse i referohemi kësaj shprehje, me plot guxim mund të themi se Lucë Gjonëmati Gjonaj ishte shembull i guximit dhe trimërisë, i cili do të përmendet gjithmonë për veprat e tij fisnike në ruajtjen e nderit, lirisë dhe traditave shekullore të Trieshit dhe Malësisë. Emri dhe figura e tij janë skalitur në betejë kundër pushtuesve të vendit. Prandaj, me datën 15/8/2020, Ministria e Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë e shpall dëshmor i Adleut dhe familjes së tij i jep simbolin familje e dëshmorit të Adleut. Lucë Gjonëmati, i dalluar për urtësi, fisnikëri dhe heroizëm, meriton respektin dhe nderin e të gjithëve, për të përjetësuar kujtimin në të ndërbreza. Është obligim njerëzor dhe kombëtar që të kujtohen ata që vepruan e luftuan për të mirën e vendindjes dhe të kombit. Në emër të katundit të Nikmarashit, do të drejtohet njohësi i mirë i rrethanave dhe figurave historike të këtij vendit, vajtori i Trieshit dhe i Malësisë, zotëri Mark Noshi Xheloshaj. Tani do të bëjmë përurimin e monumentit përkujtimor të Lucë Gjonëmatit. Nërë sot para jush, burra e burnesha, mi fol disa fjalë për veprat e Lucë Gjonëmatit, por hysmetin vaka maj vetë. Lemën djelbe Vas Marku Gjonaj, familje Zërcmirashit, lëmën të mahas Nikmarashit, që janë stoli parë e gote parë, në bajrak Trieshit, u përshën dhe zilvet, u dëshroj mirë ardhjen, këtë bashkim
e në këtë festim krenar, që i sot në mahalën ton, unë ngrit edhe një peremendore heroike me adres e pa kufin e një burrit krimit guzimtarit luftarit lut gjemati gjonaj i cili kur s'ka kur s're vetin për qestet kontare gjithherë o kja ku anka nera burnia e trimnia o ken edhe pjesë mars për qlirimet e trajeve shqiptare që janë kjen në sundimin e okupatorit. Pushkën që e ka qitë Ljuzgjamati, bashkë me shacin e ti, Mojnë Vuksanin Zyurashaj, i kanë prunër Trieshit e tonë malsis, se janë qitë pushë gjithë qyshë, për tonë s'kanë muj, me i prunër vetit, por si që qitë kjo, o kjenë për i bavë vetit. Ju për këtë rast kini tjele ma parë, se le kopën që va kapacit bajraku i trieshit, ty në s'dyvet, e kanë për cjellë këtë katartë, në mes lasët qytelisë, e kanë këtuar festime, bashkime, e ndazma. Ma parë, s'ja qitë kontë ka gjithë kuj, si tash. Por atyne që e kanë meritua, se ndokohë në s'jon ka kontë ka shumë dhe se tona. 5-6. E Ljutë Gjemantit e Mojnë Vuksanit, e Mojnë Gjeks, e Detë Gjellullit, e Baca Kurtit, e Qull Mulles, e Gjellë Shfrogut. Ta shqesin ma shumë, për e bojnë qefin e vetë, e tonë vlehtën sekan. Kure përmeta pushkën më parë, bella tonë nuk e dinë si ka arë deri taj rast, si që kom ti e vetë e dhe tjertë. Burrat e këti ka tu një synë, që e ka njëftë molin e lutësën atër, veprat e tynet i përsriqin sa herë, fjallë pas fjallet, si dhe mosën tajat katundit, e lëndazmo, se atër skite muzika si tash, e i digjoshim, Mojnë Vuksani, e dhe kisha me da, për këtë pun, disa fjallë, me i falë mozionë, Mojnë Vuksani do të atër me danë Kosovën pej, për halët e ti, se atje jonë gjithë dhe gjono, për trekti, mo kolaj se këtu, e dhe me thonë për qojnë një vajzë pej më halësan, gjithashtu me trektua, e qonë me i burë besnik, e dhe spramit, duaj besnik si o kjenë. Kanë dalë pej, i kanë pasë e sion prej ati vetit, o bon i grup me disa vet, në krye me Bajron Begën,
japisin vajzën prej buz Malvuksanit. Malvuksania të skapa që me bo, son ke vetëm, armë me veti s'ka pas, se s'ka pa dalë atje me vrakon, po për halët ti, o këthu e kardhën shpi, si që kanë ku vetë, e ka vetë baba vuksa deda, a mund me rrugua, ka tha ti qysh rrugova e si s'di, po gjonishtu, ma kanë grabit vajzën, vajza i ka thonë kënë bes me ty, duhet me e pagua, jetë rrungë dalje s'ka, se shpia e mollë vuksanit jonë kënë, burra, trimo, da i e besnik. O të e mollë vuksanit, po i vetë ka disa, prej më halësan, a dhe kush me bubon shoq me dalë me mua, ki bella ka disa vetë edhe u ka ra me dalë. Nuk ka dhe kush, tash, as kanë di me punua me armë, a jonë tëmë, a vëm duk lërkë, me të mundë së ke kolaj me dalë. O shkua të burri lutë gjemoti, ki në ka bashkua së këtu vepre ti, ton vitë. A bohe shë që ka dhe me dalë me mua në Kosovë, për janë të ratë shim ka ato. Lutë gjemoti i ka tha, a mundi me të dathua nesër. Ky i ka tha po, ku vendëshin, si ka kuvet më Lukësani, ka tha ka me këndi qka. Se së më tha për njëherë pasjo, ka rëdhën nesret, me një mëzatit i ka tha duhet medal. Kur janë njës medal, ata kanë dalë atje me dek, se s'kanë di se këthesh në shëmirë. Kanë dalën pej, thashi në këko vjeshtet. Kanë shkua të i miki Mollë Vuksanit që e ka pat njoftu në dhe më parë, tu ka qitë kënë ka tha djelën. I ka tha Molli, kia me dame e pa Bajron Begën, se më ka pa grabit i vajzë, ko i shizë. Mirë ka tha ju dy duhet me e mod vetin, atër mi shkua Bajron Begë së ndera në pijerë. Thonë nja ka drejë gjegjën lutë gjemoti. Na kemë mod vetin kur jem nisë. Jelë mu ka tha u punaf t'i këbali. Sa kanë tenjë atje, sa kanë morë hetime. Pra pëthëmë së ka kolaj. Diku i nëtë kanë hinë o bërë, ja kanë rëthu o shpinë. Shpihat janë kanë vjetra si këtu. Edhe pijgjere thonë dhëgja, edhe këtu i kemë në shpihat vjetra, ashtu janë tjenë. Janë kanë dhërymë e thonë me i drasë. Janë afritë, e kanë qitë pak sa e kanë shtinë filoret e e pushkës. I kanë gjetë të e hongër darkë. Skanë da bukën me valja me gjakë. Se edhe trimnia do besë. Kur e kanë që osafrën, Bajron Bega kanë tha ka morë me ra lavëtës. Edhe nipi të i këtua, nipi në skanda mja vra. Se në kanë rije s'ka pa hakë, por e kanë pa finë dhe laton grytë pushtë. S'kanë mujtë jetë të qyshë, kanë bra Bajron Begën me nipë. Njën njësë shkua, si kanë rrugua, sa kanë rrugua, ata kanë ditë. Kanë ashtë në shëmirë në shpinë të jesh, me ata da thunë, që i varëzat, aspej një këmanashit, aspej të jeshit, aspej malësijet, s'mujnë mund grabit, për thunë e atë shkollaj.
Lugja Mati, Kapela Tjera Merita. O ken pjesmos, në kryen ngritjen e parë që ka filluar në malësi, në lemoj të rjeshit, në 1907, kundra ushtris turke, që kje organizatorja saj luft, Molla Xheka, e luftuar me thonë të jeshën, për smudi pa e cek, se nim tri e shitateri kanar, edhe djente e bajraku skajs, me oficierin dhe të prenqin mërashaj, e u ka aprim bajraktari preta Xheka. Për kaja, ka dhe thua vetin, qysh në qicit, e në Bardanjel. Lugja Mati ka morë pjesë, edhe në kryen ngritjen sukat në kësetit, me 1911, ku a ka dhe vazhruo. Për Lugja Matin, në të kohëna, e ka fali fjalë një burë, që ja kanë prenuo, ajo në kënë Xheka Lucaj, bajraktari i trieshit, mësuës, edhe patrioti i parë prej trieshit, deri sot. Ka tha për Lugja Matin, arri djali mirë, e burri mirë, e plaki mirë ka dhe këpa më honë. Mas dite ka ashtu gjani, ato fjallë si kite falë, asë që akin prenuo. Edhe trieshi, kure kanë luaj dromën, Lugja Matit atë më luksanit, me që di vetë me 1970, bella ka bëjnë darë për diku aty o kjenë, që janë kanë u hesi i saj, në shpalli dhe divanaj, bashkë me gjepë një kovën dhe koqaj, me tomë në ujgali dhe divanaj e vetjerë, e kanë morë vetin e parë, janë veçën veset tona për la mëllëzi, edhe kanë lonë në dronë, edhe në Republika Jugoslavijës të teshme, dhe me thonë ka arginale e saktë, se mëstit e kanë shtu, s'kinë mujë me marë vetin e parë. Lugja Matin nuk ka lë djallë, bella dhe mami që se ka lë, se djalli i keqë thonë e sha babën, atë e kinë përmet Lucën ma shumë, e kështu e përmesin si burë, se a i përmet vetin, babën e gjyshin, tre brezaropit, aso rastesh, jonë edhe tjera në mëllësi ashtu. Djelte e vasë morkut, tja shin faqe bardë, se u ka are u ka pahije, mja punua për e mendaren, kushrinit, burrit, Lugja Matit, me përkrahje, familje Gjeshmirashit, se Lugja Matit vasë morkut, edhe shpinja ka pavon, e ka jetua me rapën ta, pas dekjes Lugjës, me 1957, e shaqja Lugja Matit noci, që në kësajt e kem njoft edhe tjertë, ka jetu edhe 10 vjetë pas aty, vasë morku me familje, e kanë nerua, e kanë hatrua, më fatë se ti të kanone vetë, edhe kur ka dhek me 77, e kanë përcjel me nerë, si që në kanë vidatja tërë në mëllësi. Edhe varri Lugja Matit të në një këma shkuaj më më Luca, gjithë herë ka pas kujdes djali i Gjeshmirashit, Ivani e ka dalë zot, e si ka dalë zot, ajo varri ka heshëm, guris barë prej poshë të shtirë që të rojnë kënë, por Ivani gjithë më të e punuan të, mos mu zua, mos mu qartë, mos me ra, për e ka ditë, së në varri i burrit, e da isë,
je këto fjalë që i falat para jush, ri pas tynit, ju këtja shifat që bardh, që i va prenoni meritat e veprat, si që i ka pa lutë gjamati me shok, edhe u falënderoj për durim që i patë, sa më zita pak edhe kjezet, ka lashi mirë gjithë, e u gjatë jetë a juaj. E falenderojmë zotrizi Loshaj për veprimtarin dhe jetën e Lutë Gjamatit, do të flasë intelektuali dhe punëtori shumë vjeçari shkollës fidhore Zerc Kastrioti Skënderbeu në Triesh. Njohës i mirë i çështjeve historike, politike e shoqërore të Malësisë. Para jush, zotri Zef Gjokër. Të fosh për Lutë Gjamatin, pas këti fjalimit të bukur të Mark Noshit neve në metet shumë pak, po londa do t'i thom disa fjalë, se kom kënë kojshi me këtë familje, kom shumë kujtime të bukura që i kem trashigua zbashku të tunë. Të nderuar vlazën në motra, të nderuar musafir e bashkëvendas, e nderuar a familje e vlazni Gjonaj, të burrit, trimit, luftarit, advëtarit, Lutë Gjamatit, sparit duhet të falenderohem, organizatorit e këti eventimentit, se me kanë caktua e besua të flasë para jush disa fjalë me rastin e inaugurimit, e zbulimit të plakës përkujtimore të bashkëvendasit tonë të merituar Lutë Gjamatit Gjonaj e të evokoj disa kujtime nga jeta e ti të ndëzgjuomet e të trashëguomet nga vetë personajat e kohës që ishin bashkëveprimtarë të Lutës. Andej vërtet ndihem, interuam, që mulla kjo rast të flasë për Lutë Gjamatin në një këmarashin e Trieshit. Vendlindjen e shumë burrave në zanë që të reguën trimni në luftat e betejat të shumëta për mbrojten e kësaj treve të bekuar. Nga sulmet e shumëta turkoslave duke e filluar nga lufta e lavdishme në lamë të një marashit. Qaft në Grivës e fundit në Lemaj kur trimnisht të jeshant ranuan kazermat e turkut në Shesh e Grabon. Si ngjarje paraprake që i prin kryengritjes së Malësisë dhe ngritjes flamurit në Dërqiq pas 476 viteve robri. Për të shkrua e folur, për besim, për besën, trimnin, urtin, bujarin e burrave të një këmarashit, duhet të kemi ma shumë kohë në disponim, jo vetëm orë, por ditë të tona. Shkurtimisht nuk mundem pa i përmend disa nga këta burra që i shtuan dhe i dhanë një këmarashit e Trieshit lavdi, para Malësisë, kombi shqiptar në Tansi. Mejdanxhia, Malgirdoshi, Margilaj, Smal Pietri Cacaj, urtia, trimnia, sakrifikimi, po thuj se i mbar familjes të do të smajlit për bes e tradisht shqiptare që mbetet si ras i vetëm deri me tani në Malësinë tonë. Edhe në ditët e sodit për folet urtia e trimnia e Malkaculit, guximi e trimi Malvuksani e Pjetër Vukani, si edhe urtia e adhe dashuria e Nik Zekës, Tom Prelosit, Luc Hasis, Smal Preqesis, Leksurit, luftarve të Lemajs, Gjeto e Malogjeka, Trimnia e Burrit, Malugvata, Nik Predashi, Tom Hasi, Lula Smal, mësuesi i parë shqiptar në trevën e Trieshit, Tom Smajli. Kolombo i Malësisë, si malësuar i parë që shkel me kam tokën e
menduare të bekuar të Amerikës, Gjon Ujka Gjurashaj. Unë me respektin ma të lartë, e përkujtoj dhe e përmes dhe përkullim para personalitetit të Nikol Doc, i cili në mjez disë të Sërbijës. Vret oficirin sërb i cili i kishtë e cëtënua integritetin fizik ma parën. Po kësaj plejade të rështuar të burrave të kësaj mahale të trieshit pa dyshim, vend të dukshim e të daluam e me plot merit i takon edhe protagonistit të tubimit të krim të sësodit burrit luftar Trimit Kreshnik e bujar Lutz Gjon Matin. Lutza u lindë këtu në këtë fshat në urxakun e njoftun të madzhonit të vlaznis Gjonaj me 1862. Thonë se si i ri dalohen nga bashkëmoshatart e vetë përka shkallësia, gjerëshmenia, guzim e inteligenca. Si i rritun e i burnum shpet në zëvend të veçant në mesin e burrave të moshuar. Bisedat e ti në dëzgjoshin e shumë vlerësoshin. Kishte autoritet të lartë në mesin ku jetonte e se shpeti gëzon respekt dhe nga matë e moshuarmit si djal i shkallët me para dispozicionet të ralla njerëzit në nevoj mërshin këshila nga Luca. Shpet arrini edhe deje në pozicionin e plakut të kanunit që në atë kohë ishte pozit e vlerësuame dhe e lartë për personat me dignitet të veçantë. Lutz Gjon Mati vlerësohet nga bashkëvendasit ndër burrat më të ndershëm e guximtar, fisnik e bujar të kohës, jo vetëm të Nik Marashit të Trishit, por dhe Malarit. Si besnik e guximtar, qysh në moshën e re, kapetani i Trishit, Marash Marku e kishte angazhuar si truproje të vetën të armatosun për më tepër se 22 vite. Vepra burrnore e trinia e rrallë e Lutz Gjon Matit duhet të përsëris disa fjalë të mreknoshit e na kem shumë pak me than pas Markut, por po i thom ato çka kem shkrua. E Lutz Gjon Matit Gjonaj bashkë me Mal Vuksanin Gjurashaj vjen në shprehe masa mirit atëherë ku një bita vlaznis Sasaj Tole Smajlen e grabisin në Kosovë, subat e Bajrambekës nga lugu i Gjakovës, këta dy burra, si dy vlazën, armatosen, mirë, mësynë Kosovën për të marë Gjakun dhe natën shkojnë, të armatosen mirë e futën në oborrin e Bajrambekës dhe vrasin Bajrambekën bashkë me ndipin e ti, ashtu si këndon edhe vetë rapsodi popullor, njari për barë e tjetrin për qikë. Rapsodi popullor vazhdon edhe matutje, Tole Smajlja flet pas gardit, jam e motra e Lutze Mali që u bjen pushë në votër zxarri dhe ja zbarë faqe një i mali. Kjo në zxarri e burnore, ka motivua e frymëzua edhe aktor dhe anzhvu në skenë nga shoqatat e ndryshme kulturore artistike e veçanti interesim të veçant ka zgjuar të shoqënia kulturore artistike Besa e Trishit e cila këtë dramë e ka vënë disa herë në skenë. Sipas burimeve të sigurta dhe gojlanave të vetë trishanë, Lutz Gjon Mati ishte pjesëtar i luftave të i daluëm si luftar i shquëm në Lemaj me 1907 dhe në Koplik dhe i kryengritja së malësi së male se jam në djeni, si jam në djeni për pjesëmarrjen e shumëta në betejë të ndryshme presidenca e shtetit shqiptar e dekoron me dekoratë të naltë.
Vitin 1957, Lutz Gjonmati mbyll syt për të marrë rrugën e fundit. Atë pranë Zotit, Luca nuk la trashëgimtar, la dy vajza, por la veprën as të lavdishme, që na bajnë të kujtojmë, të vlerësojmë dhe të respektojmë edhe sot, edhe nesër, e ndër shekuj. Luca mbetet burr i dalluam, fisnik e bojar, trim e guximtar, njeri i pushkës e i bukës e i fjalës. Duhet të ceki se si koj shi, kom pas ndër të njoftë shumë burra të ndeshëm të kësaj vlaznie që kanë lënë mbresa të pashlyeshme në kujtimet e mia si kryefamiliari Mark Pietri, Fran Hasi, Mirash Pietri, mësuesi im i parë Gjon Markus Gjona e shumë të tjerë që koha nuk të ajon të vazhdoj më atë dhe kanë ndjekë rrugën e Lutz Gjomatin. Prej sodit, me zbulimin e plakës përkujtimore të Lutz Gjomatit, fshati i Nik Marashit, të Trieshit, do të ndihet i, ma i kompletuam, ma krenar, ma i njohër e respektuam, si vatër që lindi rriti shumë burra, besnik e trima luftarë. Ne sot me zbulimin e kësaj plake përkujtimore, ponderojmë jetën dhe verpën e Lutz Gjomatit dhe po ja bashkanzisim plakave e simboleve të shumta kombëtare të ngritur na burrave të këtij fshatit e lapidarit të patër Andre Xheka, që mbetë hero dhe martir i fesë Allahut. Plakës përkujtimore të Dot Smajlit, plakës përkujtimore të Vazgjurashit e Malot Gjeks dhe plakës përkujtimore të Gjon Ujkës Gjurashajnë. Lutz Gjomati, edhe pse nuk la djalë, nuk u qitë në harres. Vepra e ti burnore, pas afro 70 vitet të vdekjes, nderohen nga kushrit e ti, të bit e Vasel Markut, Franit, Rokut e Nika, me familje, të ndihmuam nga kushini i tyne Ivan Zjerzi Zonez, dhe mbetet si shembull i dashurisë, e respektit ndaj jetës e veprës së Lutz Gjonmatit dhe si frymëzim për ne e të tjerë se pavarësisht se ku na përklas dalgat e jetës, asnjëherë mos të harrojmë se në gavim ku i kem rrënjt dhe kush janë të paraardhësit tonë. Andej, dera, ndera, u qoftë, ju kushrive të Lutzit që këtë burë e bandë të pavdekshëm me ngritjen e kësaj plake përkujtimore. Lavdi e Lutz Gjomati do të mbetet dëshmi në këtë plakë për kalimtarët e rastit dhe për gjeneratat e ashme sa herë se të vizitojnë këtë vend. Lavdi jetës dhe veprës e Lutz Gjomati. Falenderojmë zotëri Gjokaj. Në Malësi është tradit që personaliteteve të shqyra të sajohen këngë të lavdishme, apo të thoren vargje frymëzuese. Zotëri Lek Nik Prelaj do të interpretoj një poezi kushtuar jetës dhe veprimtarisë së lavdishme të Lutz Gjonmatit. Ljumë për ty, malësi kreshnike, burra me autoritet në rrite, me i dëngji, trima me famë, Lutz Gjomatin flakadan, lind e u rritën trieshin e kastriotit, kufrin era e barotit, s'ka nevoj për biografi, se gjith u dim gjdo histori. Në lemaj valvit bajrakun, nderove adveun, ljok në pragun, besa bes ky burë malësie, u rritë në bjesh legendare si pat hije. Në shërbim të adheut i pat vatani, trimmi trima Lutz Gjomati, s'ka shqiptar që se një premen, sa rudina e pat atë zemër, ndërua ka kombin flamurin, shqipet vargje sot ju thurin, trimi të mejdanëgjis, pushka e nezun e malsis. Bajrakut pati Lutz trime burë, e nuk të trep syni kur, në trieshin legendar kurin shqipet,
emni juaj veç se rritet. Shpirtim gëzohet e mbahet drit, për Luana Bajraku që në ka rrit, për nder beset tradit, se pushk më të bukur kur kush s'ka qit. Trim gjigant Luciche luftar, edhe pse i rin mosh 17 vjeçar, historin me fjal menja më kapi, të shkruaj për ty gjaku im Luci Gjamati. Si shpërthen shqipja nga vet natyra, ty e matnerin se qka është ftyra. Dy krenarja i dha krah e zemërdjalit, shok i bahet mal vuksanit. Krah për krah në përbjesht malsis, në ter e në shi, e në drit vetims. Atëher kur mali bani pleçni, në këto raste duhet dy për ni, me balqilun malsis i erdi, gjakun për motër si u dhim të derdi, me grabit qarin, shkurt i patën lafet, gryka e pusht i lau hesapet. 30 lakoj si au nalën vrapin, Sokole Halil pat me Luci Gjamatin. Pasha besën tri e shijem, asgana linde për pushk e kalem, në histori e shkruo me letër, kul barotit fetare tradit e vjetër. Shkodre vogël nikmarashit si kanë thënë për hatër, por ka vra 10 për 4, si e një frigua pusht astopit, nips të rnipat e kastriotit. Trieshim pasha jetën fisnik, legendar e historik, gjdrit kanunin me rezear, ku flitet shqip e ka shqiptar. Rudina besa bes me këto kula, der për der, ka rrit burra, me gjithka ja lat vetit, si u qënë zut, kralit asmretit. Në mokset e në lemajnë sheshin historik, malsis, luce e mali, i nejen besnik. Në përmëndore sot ljuts, po je si plum i shkruar, e mjeshtri ma flumshin ato duar. Zot ju me koft dajate mi, me banim në Amerik e në malsi. Falenderojmë zotrin Kprelaj, të punuara me përjetësin në mendje, monumentet për kujtimore përfaqësojnë një konsenzus të gjerë shoqëror, nderojnë individ, trashëgimia jetësore e të cileve kryqëzohet me vlerat kolektive të vendit. Në lidhje me këtë, ftoj pamullitarin e respektuar të kësaj zone, Patër Mirashin, që të bekoj këtë vepër arti monumentin për kujtimor të Luci Gjamatit. Kjo Krishti, e hepër me gjitha pranë falemers për ftesë që në kema për bekimin e këti venit, gjithmona knatësi, mërve qatë më një gjua Marku në ka fletë për historinat e vjetra Trieshit. Vërdet janë historinat cilës du të mu hupë, po du të pëmet, edhe këj monument. Ka me kënë një pjesë e historisë e cila kamene këthujet kalumen tonë. Nuk e di ku që ka ma projektin e këti monumentit, por projekti këti monumentit paraqet ose karakterizon atë që ka është ka kenë malësori ndikur. Kryqi, Peja, Adheu, atë dyja bashk, i ka majtë besa. Kjo ka kenë virtytet, ma të bukra cilët malësort i kanë majtë. Jam shumë i gëzuam që ju e keni bërë këtë monument, jam shumë i gëzuam që te për vonë, por ma mirë vonë se kur, edhe shteti shqiptar, por përkujton ata burra, edhe pse nuk janë mrena kufinit vetë, por burra që ka rojt fe, bes, qun, kom, e kanec, ka kënë burra cilë ka nënë një përparim veneve ku ata kanë jetua. Dhe njerë pra, falim njerë se me këtë bekojmë këtë monument, i cili shpresoj tjetë këtu brezmas brezit, e të frimzojnë edhe tri e treja përmiruit gjitha të vertyte. Në mëntatit e të birit e të shpirtit shajt, amen, aty unë që e në qjel, shajt nuk jo, fëtë mënyrët, ardhë mërët një ajote, u babull në esa ajote, si në qjel, ashtu në dhe, buken tonë të përdiqme, epë në neve sot, e njën e ne fajtë mëkate tona, si një emna fajtër tanë, e mos në lemerane keq, po largona prejgjës keq, ashtu kjo, o Zot hyjgjët pushteqëm, bekoj këtë monument,
bekoje shpirt e lutësit bashkët pushojnë pasion shume, bekoje gjithë ata cilë kanë punua për këtë vendament atit e të birit e shpirtit shajt. Amen. Faleminderit edhe herë pra Egzoshi e këtë Braziri këtë parlament. Falenderojmë Patër Mirashin në fjalët frymëzuese. Me këtë monument përkujtimor, jeta dhe vepra e Lutz Xhamatit kurorzohet me pavdekësi, sepse ai nuk pati frikë kurrë të shkojë atje ku prinë zërat e lirisë, nderit dhe trimërisë. Ju falenderojmë për pjesëmarrjen në këtë program përkujtimor dhe ju informojmë se familja Xhonaj ka përgatitur një koktej në oborrin e kishës së Shën Nikollës në Rudin. Mirë mbetëshi dhe faleminderit. Të gjithë pra që jeni pranishën, jeni tëftuar në borrin e kishës së Shën Nikollës. Flamur nuk shlyhet kurr.